Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili u pranua për trajtim në Akademinë Mjekësore Ushtarake të Premten për shkak të problemeve kardiovaskulare, është në gjendje stabile dhe është liruar në shtëpi, transmeton Radio Televizioni i Serbisë. Këshilltarja për media e presidentit Vučić, Suzana Vasiljević, tha se presidenti ka qenë në aparate për 2 ditë dhe po ndihet pak më mirë tani, duhet i përmbahet terapisë dhe të zvoglën angazhimet e tij. Vučić më parë ka njoftuar se është rikthyer në punë sot. Ajo që mund të pajtoj më në fund popujt e Ballkanit është ekonomia dhe mundësia e një jete më të mirë në rajon, dhe një nga hapet e parë dhe më të rëndësishëm në këtë drejtim është marrëveshja për mini Schengenin, tha Darko Obradović, sekretari ekzekutiv i Institutit për Paqë për Kosova Online. Obradović tekson se grupi i dokumenteve i nënshkruar me qëllim të realizimit të mini Schengenit tregon nga dishmërinë e madhe të vendeve në rajon për të bashkëpunuar dhe për të ndërtuar një mjedis bashkëpunues. Nisma e presidentit Vučić tregon një nivel të lartë të menduarit dhe lëvizje strategjike për të përmbushur sfidat në një zonë pas konfliktit siç është Ballkani, tha Obradović. Duke komentuar arrestimin e një mashkulli në Prishtinë, i cili dyshohet se planifikonte një sulm terrorist në manastirin e Deçanit, Milovan Drecun, kryetari i Këshillit të Kuvendit për Kosovë dhe Metohi, tha se sulmet ndaj faltoreve serbe në Kosovë janë konstante. Kjo është një ngjarje e çuditshme që dikush duke vjedhur dik në rrugë dhe pastaj duke detyruar atë të kryej një sulm terrorist. Natyrisht bëhet fjalë për disa amatër. Profesionistët e bëjnë atë ndryshe, por nuk ka asnjë dilemë që populli serb dhe shenjtorët e tij janë vazhdimisht në nënkërcënim të sigurisë dhe se një akt terrorist mund të kryhet gjithmonë. Për fat të mirë, ekziston KFOR, i cili në një farë mënyrë arrin të frenoj akte më të rënda terroriste, tha Drecun për TV Pink. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha në konferencën ndërkombëtare feja si një instrument i paqes në Tiranë se Kosova do të jetë gjithmonë kundër ekstremizmit dhe që e përqendruar në sfidat e forta me të cilat përballet shoqëria shqiptare në Kosovë. Thaçi tha se kundërshtarët e paqes janë të gjithë ata që nuk mendojnë se të gjithë njerëzit janë të njëjtë para Zotit, dhe theksoi se kombi shqiptar ka dhënë një shembull pozitiv të mirë dhe shumë të qëndrueshëm. Ndër të tjera, presidenti i Kosovës foli edhe për radikalizmin fetar dhe shqiptar që morën pjesë në luftrat e huaja. Sipas tij, Kosova do të mbështesë me krenari aleancën kundër ekstremizmit fetar, ndërsa punon për rehabilitimin e të kthyerëve nga llogoret e luftetarëve ekstremist. Nëse vetëvendosja dhe LDK nuk përfshin në koalicion Nismën dhe AKR-n për qeverinë e re, lehtë mund të jetë që qytetarët e Kosovës duhet të shkojnë përsëri në votime, vlerësojnë analistët politik përcjell Gazeta Express. Dy partitë që fituan më shumë vota në zgjedhjet e 6 tetorit, Vetëvendosja dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, njoftojnë se nuk duan të formojnë një qeveri me partitë që kanë punuar dobët në mandatin e kaluar. Sipas analistëve, kjo mund të përjashton koalicionin Nisma AKR për të rënë dakord për një qeveri të re, duke quar Kosovën drejt zgjedhjeve të reja. Nga ana tjetër, përfaqësuesit e koalicionit Nisma dhe AKR-s thanë se nuk kanë asnjë interes të bëhen pjesë e qeverisë së re dhe se nëse ata do të jenë në gjendje të deklarojnë këtë, do të vendosen nga rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve, të cilat Komisioni Qendror Zgjedhor duhet i konfirmoj pas një numrimi tjetër të votave. Qendra e numrimit dhe rezultateve vazhdon të numroj më shumë se 1400 vend votime. Rezultatet e koalicionit Nisma, Alianca për një Kosovë të re, mbetet tema më interesante në këtë proces. Indeks Online mëson se partia Fatmir Limaj dhe Bexhet Pacolet janë aktualisht pak mbi pragun për vetëm 18 vota, janë edhe 834 vend votime që duhet të numrohen përsëri. Procesi i rinumrimit pritet të përfundojë brenda 2 javësh.
Edhe pas më shumë se 30 ditë të reagimit të pretenduar alergjik të ankuarit nga disa antarët e Komisionit Qendror Zgjedhor nga numrimi i fletëvotimeve të marra nga Serbia, nuk ka përgjigje çfarë ndodhi dhe cilat janë shkaqet shkruan koha. 12 zyrtarë ishin për disa ditë në klinikën e smundjeve infektive dhe mjekët më vonë përcaktuan se nuk kishin ndonjë simptom infektiv pa specifikuar asnjë detaj. Arsyet e reaksioneve alergjike të punonësve të kësaj janë ende të panjohura për Komisionin Qendror Zgjedhor dhe mostrat e zarfëve me votat nga Serbia janë dërguar për ekzaminim jashtë Kosovës. Prokuroria ende nuk zbulon detaje në lidhje me këtë. Nënkryetari i shoqatës e veteranëve të UÇK-s Nasim Haradinaj tha se thirrjet e gjykatës speciale kanë për qëllim njollosjen e luftës së UÇK-s, raporton lajmi. Haradinaj vlerësoi se gjykata speciale po bën thirrje të shumta për ish-pjestarët të UÇK-s, por gjithashtu tregoi se gjykata ka mungesë të provave të mjaftueshme për akt akuza. Gjykata speciale për krimet e luftës me qendër në Hag ka thirrur deri më tani më shumë se 250 njerëz në kapacitete të ndryshme. Gjykata deri më tani ka ftuar edhe ish-komandant të UÇK-s, tani politikan të nivelit të lartë, përfshirë këtu edhe Ramush Haradinajn, Kadri Veselin, edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi pritet të marrë ftesën. Në krahasim me qeverite më pashme të Kosovës, qeveria Ramush Haradinajt hargjoj pjesën më të madhe të mjetëve nga fondi rezerv dhe vetëm në mars të vitit 2018 kryeministri ndau 500.000 euro për të përkujtuar 550 vjetorën e vdekjes së Gjergj Kastriotit Skënderbeu, shkruan Zëri. Nga afro 5 milion euro, ekzekutivi Ramush Haradinajt deri më tani ka shpenzuar mbi 4.600.000 euro, aktualisht ky fond është në rreth 158.000 euro sipas një raporti të kostës 9 mujore. Ministri i Financave Bedri Hamza fillimisht kundërshtoi shpenzimet, por qeveria e Kosovës vazhdoi të tërheqë para nga fondet rezerv edhe në vitin 2019. Moti sot do të jetë pjesërisht i vrejtur në pjesën më të madhe të vendit, vetëm her pas here me shi. Temperatura me ullë të ditës do të jetë nga 4 deri në 10, kurse ato më të larta nga 16 deri në 19 gradë Celsius.